Ish-kapiteni i kombëtares, Rudi Vata, komentoi emërimin e Rolando Maran si trajner të ri të Shqipërisë. Vata u shpreh skeptik për zgjedhjen e Federatës Shqiptare të Futbollit, duke theksuar faktin që kemi mbetur ende te shkolla e vjetër italiane, e cila po paraqet defekte në futbollin modern. Po ashtu Vata tha se do kishte preferuar një trajner me kulturë strikte, si Foda i Kosovës, apo një trajner shqiptar si timonier të kuqezinjve. Nuk është një surprizë e madhe. Unë e kuptoj pak a shumë strategjinë e Federatës në 20 vitet e fundit. Mendoj që është fokusuar te një kulturë pune, siç është shkolla italiane e futbollit, që në disa situata ka rezultuar pozitive, por në këtë moment që ne jetojmë, në futbollin modern, shkolla italiane e futbollit po paraqet shumë defekte, dhe sidomos shkolla e vjetër e futbollit s'është ajo që i ka karakteristikat e duhura për të ndihmuar mentalitetin e shkollës dhe kulturës sonë në futbollit për të na dhënë një opsion për t'u rritur. S'ka qenë ndonjë sforco e madhe për të rënë dakord me një trajner, si i sapo vendosur. Do kisha preferuar shumë të ndërronim kulturën e shkollës italiane, për t'u fokusuar ndoshta si Kosova, te një kulturë strikte, e bazuar te disiplina dhe serioziteti, siç kanë bërë me Fodën. Por në të njëjtën kohë, do kisha preferuar të fokusoheshim te tregu i trajnerëve shqiptarë, qoftë edhe trajneri i 21 vjeçarëve, Alban Bushi. Kur do jetë ai gati për t'u dhënë shansi, sepse kanë kaluar disa eliminatore dhe kanë mbetur te ato nivele, tha Vata. Përgjigje, faleminderit. Buongiorno a tutti. Allora, prima di tutto volevo ringraziare il Presidente perché mi dà, presidentin mi dà questa opportunità che poi spiegherò quanto conti per me e quanto sia importante. Sa e rëndësishme është edhe për mua. Voglio ringraziare anche Silvinho per le parole, per fargli i complimenti per quello che ha fatto in questi anni. Dhe komplimenta për atë çfarë ka bërë në këto vite. Al Presidente in questo, perché ho seguito da vicino. E kam ndjekur nga afër. Ho seguito da vicino la nazionale albanese, per cui gli vanno tutti i miei complimenti. Dhe për këtë Questo, keni gjithë komplimentet e mi. Tornando invece a prima, al ringraziamento al Presidente, perché mi dà la possibilità di allenare una nazionale che rappresenta un popolo con un grandissimo orgoglio. E questo, essendo vicino di casa vostro, perché questo è una cosa che ho sempre percepito, è una cosa che la si respira ogni volta che si parla con un tifoso di questa nazionale. Io credo che sia un motivo di grande orgoglio per me e la promessa è quella di cercare di trasferire quello che è il vostro carattere, quello che è il vostro essere, questo amore per questa maglia, per questa nazione, cercare di trasferirlo in campo dando tutto me stesso e cercando di far dare tutto alle persone che lavoreranno con me, dal mio staff, ai giocatori, a tutte le persone che conoscerò adesso qui in federazione. Per cui per me è un impegno morale che mi prendo, perché è una cosa, scusate, mi emoziona anche un po' perché è una cosa che sento, è una cosa che sento veramente forte in questa missione. Per cui la cosa che mi sento di dire è proprio questo, il trasmettere quello che, riportare in campo quello che rappresentate voi, tutti i tifosi, tutta la nazione. Tifozët edhe gjithë kombi. Nisim me pyetje. Ylli? Iniziamo con le domande. Një pyetje për presidentin. Në konferencën e fundit për shtyp përmendi faktin që në një bisedë me Silvinjon e pyeti nëse kishte ende zjarr për të vazhduar këtë punë. Marrë në konsideratë rezultatet që ai ka arritur, hera e parë që ishin të parët në grup në Europian, kualifikues apo hera e parë Ma è quello che voglio portare, quello che voglio trasmettere, questo sì. A me piace vedere una squadra aggressiva. Mi piace, Mua më pëlqen të kemi skuadra agresive, piace vedere una squadra che prova a fare la partita fino a prova contraria. Che devono essere gli altri a dimostrare di essere più forti di noi. Duhet të demonstrojmë që jemi ne të fortë në fushë. Quindi il mio DNA è questo, il mio DNA è quello di trasmettere questo e di riuscire a essere gli artefici delle proprie partite. Alban Hasani, Radio Televizioni Shqiptar. Mister, për herë të parë do drejtoni një ekip përfaqësues. Keni drejtuar shumë skuadra në futbollin italian. Cili është dallimi mes një ekipi përfaqësues dhe nivel klubesh? Allora, me lo sono chiesto tante volte, perché essendo la prima volta. Però la cosa che non vi nascondo, mi era già capitato la possibilità di allenare delle nazionali. Në momentin që kam marrë përsipër mundësinë për të drejtuar një kombëtare, di dire sì, di scegliere l'Albania è perché questa nazionale è come, secondo me, è come allenare un club. Është si të trajnosh një klub, sepse ka një ndjenjë për differenza. Ndjenjë Ndjenja e përkatësisë është e njëjta si me një klub. Rikthehemi tek shkolla italiane e trajnerëve. Nuk e di kjo është një lloj preference, është një lloj besueshmërie dhe nga ana tjetër ndoshta Silvinho apo Edi Reja apo dhe Panucci përpara ishin trajnerë të cilët paktën kishin një lloj emri ndërkombëtar të një niveli ndoshta disi më të njohur. Besojmë se ndoshta trajner si edhe De Biasi që nuk ishte aq i njohur mund ta çojë kaq lart. Tani nuk është thjesht besimi, pa dyshim që shkolla italiane e futbollit është një shkollë e mirë, domethënë trajnerët italianë kanë bërë sukses jo vetëm brenda Italisë, por edhe jashtë Italisë, kështu që besimi në atë shkollë futbolli është pothuajse në nivelet maksimale, por fakti që ne kemi vendosur të kemi trajner zotin Maran është dhe arsye sepse ne kemi disa futbollistë ose pjesën më të mirë të futbollistëve sot dhe të atyre të perspektivës që luajnë në kampionatet italiane dhe është, domethënë, është edhe më afër, le të themi, edhe nga pikpamja sportive dhe kulturore, duke qenë kështu që ka qenë dhe kjo një nga arsyet pse ne kemi vendosur që të jetë pikërisht ky profil dhe nga ky vend. Pastaj, për sa i përket nivel, njerëzit nuk janë të krahasueshëm, ky më i mirë ose më i keq, eksperienca padyshim nga këto emrat që përmendë ti, mbase më shumë eksperiencë ka pas vetëm Edi Reja dhe pas Edi Rejas eksperiencë me skuadra dhe të nivelit të lartë ka trajneri që ne po themi sot. Por në suksesin futboll nuk varet vetëm nga eksperienca, varet dhe nga ekipi, varet dhe nga ambienti, varet nga përkushtimi, i cili jam shumë i bindur dhe i sigurt, duke parë dëshirën dhe le të themi, qasjen e trajnerit kur e ka pranuar këtë, përgjegjësinë me cilën e ka pranuar këtë detyrë, jam shumë i sigurt që do të ketë përkushtim maksimal. Jam shumë i sigurt që do të gjejë një ambient fantastik administrativ, mediatik dhe të tifozërisë shqiptare. Gjitha këto do ndikojnë që ta mbështesin punën e tij për të arritur sukses edhe më shumë. Okay, Sulçe? Altin Sulçe, 2 CNN, për trajnerin. Sa e njihni ekipin ton kombëtar? Dhe a ju kanë folur trajnerët e mëparshëm si Edi Reja, De Biasi për kombëtaren? Dhe sa sugjerim s'ke pas se t'jeni këtu në këtë moment? Ma la conosco bene, nel senso che comunque tanti giocatori Në sensin sepse edhe shumë lojtarë i njoh, sepse ne shikojmë futbollin. Ho visto tante partite, I kam parë shumë ndeshje parecchie partite dell'Albania, anche të Shqipërisë. Un po' di più adesso che me le sono riviste, che Madje i kam dhe riparë disa prej tyre. C'era la possibilità appunto di arrivare alla nazionale. Ho parlato con Gianni De Biasi, Kam folur me Gianni De Biasi. oltre che avere, essere un grande amico, Se përveç se është një mik i mirë, è un allenatore che stimo molto. Është një trajner që unë e vlerësoj shumë. So cosa ha fatto lui. E di çfarë ka bërë ai. E sicuramente mi ha dato delle, mi ha fatto delle considerazioni. Dhe sigurisht më ka dhënë disa konsideracione, disa konsiderata të cilat mundohem ti përfaqësoj. Pyetje për Mister, do ta Prifti ABC News. Mister, ju thatë që e keni parë pak më shumë kombëtaren e Shqipërisë këto ditët e fundit. A mendoni që ka një bazë të mirë solide për të arritur ato objektiva që presidenti tha më parë? Faleminderit. Ma se non lo pensassi non sarei qua, per cui Nëse nuk do ta mendoja nuk do të isha këtu. Io credo che ci siano i presupposti per arrivare agli Mendoj që janë mundësitë, kushtet për të arritur në në objektiv. Nuk është e lehtë, nuk do të jetë e thjeshtë, por sigurisht që mendoj që janë mundësitë për t'ia për t'ia dalë. alla volta con il lavoro, con appunto con il senso di, con l'attaccamento che avete voi e sono sicuro che si possono fare cose anche oltre quelli che sono magari dei limiti che possono essere rispetto ad altre nazioni. Me ato çfarë ju keni, sigurisht që ne kemi mundësi për të bërë gjëra më tepër. Possono essere più competitive. Edhe ndoshta kundër skuadrave që ndoshta në kartë, në letër mund të jenë më konkurruese. L'Albania possa arrivare a giocarsi questi obiettivi da protagonista. Duhet të arrijmë të përmbushim objektivin për të qenë kompetitiv. President, ju keni zgjedhur shumë trajnerë gjatë viteve që keni qenë në krye të detyrës dhe ku mund ta fusni Silvinho nëse do bëni një top 5 le të themi dhe a i vendosni një notë Silvinhos për edicionin e tij? Dove la metti? Absolutisht nuk kam ndryshuar asgjë nga ato që kam thënë më parë për Silvion dhe për stafin e tij, për përkushtimin, për seriozitetin me cilin ka punuar gjatë kësaj periudhe në drejtim të ekipit kombëtar shqiptar. Asnjëri nuk është perfekt, kështu që edhe Silvino nuk e fus ke perfektët, sikurse thash asnjëri nuk do ta fusja aty, por vlerësime pozitive, afër maksimalesh për gjithçka që ka bërë dhe për rezultatet e arritura. Në fund fundit, në drejtimin e Silvios, Shqipëria për herë të parë në dy kualifikuese u rendit një herë në vendin e parë në grup dhe një herë në vendin e dytë në grup, pavarësisht se në play-off nuk arritëm të shkonim më tej. Pyetje për trajnerin, përshëndetje mister dhe ju urojmë suksese për detyrën dhe punën që do keni në vazhdim. Duke marrë shkas nga ajo që po ndodh te kombëtara italiane e futbollit, pra që është zgjedhur Baldini vetëm për ndeshjet miqësore të qershorit dhe më pas do zgjedh një trajner tjetër, Baldini ka hedhur idenë që të marrë shumë lojtarë nga under 21, duke qenë se titullarët ose të kombëtares A janë lojtarë që janë fund sezoni dhe ndoshta nuk duan të luajnë. Keni të njëjtin mendim të provoni lojtarë nga U21 i Shqipërisë dhe të rinj, ndoshta edhe nga kampionati shqiptar, duke qenë se vitet e fundit trajnerët që vinin te Shqipëria nuk i kishin me sy të mirë futbollin vendas për të marrë lojtarë. Faleminderit. Anche giocatori che giocano qui in Albania perché tanti allenatori non è che hanno considerato tanto questa parte, nuovi giocatori, anche giocatori che giocano qua in Albania. Ma guarda, sicuramente tutto verrà considerato, anche i giocatori dell'Under 21. Sigurisht, çdo gjë është e konsideruar edhe lojtarët e kombëtares U21. Rispetto all'Italia c'è una storia diversa. Sa i përket Italisë është histori ndryshe. È un allenatore che farà quelle due partite e poi Trajneri i Italisë është një trajner i cili do të bëjë ato dy miqësore dhe më pas nuk do të jetë. Per costruire Kështu që janë un percorso diverso. Dhe zgjedhje le të themi që bëhen për shkak të një rrugëtimi ndryshe. Per noi inizierà për ne nesër do të nisë një rrugëtim përgatitje për arritur drejt arritjes së objektivave. tenendo presente, tenendo Sigurisht duke pasur parasysh të qenurit të kujdesshëm e të vëmendshëm për çdo lojtar, edhe sigurisht pjesët për tyre dhe ata të kombëtares U21. Endi Tuva, në radhë parë mirë se mirë se erdhe dhe isha në çon sa më përpara. Por ë fakti që jemi mësuar me kur themi trajner italian, perceptojmë një trajner mbrojtës, ishim mësuar me një trajner brazilian përpara që na konsideronte një lojë një lojë sulmuese. Nuk e di, mund ta tregoni diçka më tepër rreth filozofisë tuaj se si e mendoni futbollin të aplikuar në Shqipëri te kjo kombëtare që kemi. Paktën një mendim të parë. Ma forse questo retaggio che c'è sull'allenatore italiano è un po'. Ky perceptim që është për trajnerët italian është qëndron në fakt, por No, io credo che invece quando quello che dicevo prima è proprio ajo që thash pak më përpara dire che bisogna essere bravi a fare avere una solidità tale per poter fare la partita. Për të pasur një Questo significa che l'essere artefice delle partite, l'essere il volere comunque. Për të qenë më të zotë se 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 kundërshtarët dhe kjo nuk lidhet vetëm tek nuk lidhet vetëm me faktin e, e të mbrojturit mirë, por të mbrojturit mirë ndihmon sigurisht edhe në bërjen e, e ndeshjes. Por mendoj që duhet të ketë një ekuilibër të këtyre gjërave. C'è la possibilità di provare di di vedere di di valutare anche in base ai giocatori che avrò a disposizione. Duhet sigurisht të vlerësojmë edhe bazën e lojtarëve që kemi në dispozicion. Io mi sento di dire che quello che vorrei portare è Ajo që unë dua të sjell është një një skuadër që mundet të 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 arrijë të mbyllë ndeshjen. Do jenë momente që do duhet të mbrohemi patjetër. E bisognerà farlo da squadra. Duhet ta bëjmë si skuadër. È la medicina per fare risultati. Kjo është ilaçi, le të themi, për të arritur rezultate. Nuk mund të jetë vetëm njëra gjë ose tjetra. Për të arritur rezultate të mëdhenj duhet që këto gjëra të shkojnë hap pas hapi. Përshëndetje, së pari urime, të ecë mbarë me kombëtaren shqiptare. Viva Lupo, grazie. Pyetja që unë kisha është se trajnerët paraardhës kishin për qëllim të paktën ta kualifikonin Shqipërinë në Europian dhe ëndërr mbetet botërori. A mendon se do të qëndrosh me Shqipërinë për shumë vite dhe do ta dërgosh deri në botëror? Questo è il mio sogno, è il sogno di vostro, ma è il sogno anche mio. In questo Kjo është ëndrra juaj, por dhe imja, në fakt. Il mio sogno è il vostro sogno. Ed è quello che Momentalisht ëndrra ime është ëndrra juaj. Të arrij të të sjell ato rezultate që të gjithë i dëshirojmë. E se sono qua, scusami, se sono qua che penso che ho la convinzione che Nëse jam këtu kam bindjen që me përkushtimin, profesionalizmin, me me një grup të bashkuar për ta çuar, për të arritur këtë rezultat dhe sigurisht dhe me pak fat, kjo gjë mund të arrihet. President, së pari do doja të ndalesha tek një çështje që lidhet me momentin që ju keni marrë një vendimmarrje të tillë për t'i dhënë timonin Maran. Keni pasur alternativa të tjera në tavolinë dhe më së shumti do donim zbulonim edhe disa detaje që lidhen me kontratën të tipit asistentët, kushtet në lidhje me vazhdimësinë, përpara kemi një fushatë si Nation League, pra cilët cili është objektivi konkret që ju keni vënë trajnerit Maran sa i takon kontratës? Faleminderit. Padyshim që kjo, kjo nuk është një zgjedhje emocionale, nuk është as një zgjedhje e çastit, por një zgjedhje e menduar, e menduar për si dhe e konsultuar me gjithë stafin teknik të Federatës Shqiptare të Futbollit, siç e thashë, duke pas parasysh gjendjen, ekipin, atë që ka nevojë ekipi sot. Kemi të Kemi kontaktuar, kemi biseduar me disa kandidatura, padyshim që ka pas alternativa, të cilët nuk besoj se është etike që t'i bëj publike tani, edhe edhe Mister Maran është në dijeni që ne kemi pas disa alternativa, edhe të tjerët kanë qenë në dijeni dhe kemi bërë këtë zgjedhje duke menduar që kjo është zgjedhja më e mirë. Kontrata nuk është e vështirë, është e thjeshtë, realisht firmën mbi letër e kemi hedhur vetëm gjysmë ore më parë. Misteri tha unë po firmos dhe nuk kam lexu asgjë, inshallah, inshallah s'do kem probleme. Por me këto objektiva që unë i thash për të qenë vend parë në Nations League dhe për t'u kualifikuar në Euro 2028, derisa them dhe për të marrë pjesë në Euro 2028, pra kontrata është deri në këtë kohë. Edhe një të lutem për trajnerin, po, po. një pyetje shumë të shkurtër që lidhet pikërisht me atë që përmendi pak më herët presidenti i Federatës, që një nga arsyet pse kishte bërë një zgjedhje të tillë ishte fakti që Maran vjen nga futbolli italian, aty ku ne kemi një bazë lojtarësh, qoftë tek ekipi aktual, por ndoshta edhe lojtarë të perspektivës. Nuk e di nëse ka pasur mundësi trajneri i ri i përfaqësueses sonë t'i hedhë një sy, po themi, të shpejtë edhe bazës lojtarëve tanë të cilët luajnë në Itali dhe sa i njeh ata në mënyrë të përciptë ndoshta po. No, quelli che giocano in Italia eh, li conosco tutti, cioè, Ata që luajnë në Itali njoh të gran parte di loro li ho affrontati da avversario, per Një pjesë prej tyre i kam për, jam përballur me ta si, si kundërshtar. Janë lojtarë që unë i njoh mirë. Ma ripeto, a, a 360 gradi è una, eh, sono dei, una nazionale che conosco, conosco, conosco bene. E përsëris është një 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 kombëtare që unë e njoh mirë. Di vedere le partite, studiarle come le stiamo studiando adesso. Sigurisht, duke parë, duke i parë ndeshjet, duke studiuar. Ndryshe është patjetër kur fillon të trajnosh, të bësh stërvitje edhe të krijosh raport edhe personal dhe kompletohet e gjithë njohja. Rozal Gjika, Koha Jonë. Mister së pari ju uroj suksese dhe së dyti doja t'ju pyesja do jetoni në Shqipëri si Silvinjo apo është ende një vendim që nuk e keni marrë? No. Jetoni, do jetoni në Shqipëri no, no, no. si Silvinjo? Sicuramente mi trasferirò mi trasferirò qua. E questo è, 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 la, è la prima cosa della quale abbiamo parlato con il Presidente. Gjëja e parë për cilën kemi folur me presidentin, se voglio, sepse se mendoj se nëse dua të stërvis mirë këtë skuadër, essere parte integrante, nëse dua të jem pjesë integrale, ho la necessità di vivere qua kam e la nevojë për voglia të di vivere jetuar qua. këtu dhe kam perché dëshirë questo për të jetuar Sicuramente këtu. mi porterà a fare Dhe meglio il mio sigurisht që lavoro. kjo do të më E- e ndihmojë essere ta più bëj më vicino mirë a quello punën che è, time. Të jem eh, la afër mia realtà, me che è la vostra realtà. realitetin tim që është realiteti juaj. Përshëndetje mister, Dea Kuzma 2 CNN. Thatë pak më parë që e njihni skuadrën tonë, njihni lojtarët, por me aq sa ju keni parë, cila mendon që është pika më e fortë e skuadrës tonë? Allora, adesso lasciarmi andare a giudizi non, non è che prima, prima Bëj di, dot një prima di vlerësim të allenarli, tillë io credo përpara che se unë ti una ti, ti squadra che ha stërvis. Dei giocatori eh, Mendoj që është një skuadër që ka lojtar me karakteristika shumë të mira, però i giocatori devono essere, devono essere funzionali a quello che è un sistema por lojtarët dua të jenë duhet të jenë funksional në me sistemin e lojës. Të qenurit bashk. Sigurisht një skuadër ndërtohet jo vetëm nga lojtarët cilësor, por dhe lojtarët të cilët sakrifikojnë për njëri tjetrin. Nuk jap dot një vlerësim, një gjykim për një repart të caktuar. Për momentin nuk ja le, mendoj që do ishte një gabim. Por ka disa veçanëri të të skuadrës me të cilët mund të punojmë dhe mua më më stimulojnë dhe kam dëshirë që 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 t'i shoh, t'i stërvis edhe t'i dhe jam i bindur që ky mozaik possa venire veramente bene. mund të vi shumë mirë, mund të mund të formësohet shumë mirë. Mister, presidenti Duka tha pak më parë se objektivi primar është vendi i parë në Ligën e Kombeve. Për ju si trajner, është më e rëndësishme të merrni vendin e parë në Ligën e Kombeve apo të përgatisni kualifikueset e Europianit të ardhshëm? Faleminderit. Io credo che vincere aiuta a vincere e credo che questo Mendoj se sia të fitosh të ndihmon të sia- fitosh. sia la medicina o comunque la strada per poter Ajo është arrivare rruga pronti për të arritur gati, fare bene prima vuol dire për të essere bërë più mirë pronti e fare bene fillimisht dopo. dhe më pas për të bërë mirë më pas. Në fund. Përshëndetje, Kristi Sadari, po Kristi Sadari Klan News. Më falni për zërin, president, po të shohim pak anën tjetër. A ndikoi aspekti financiar në zgjedhjen e trajnerit të ri dhe mund të jetë kjo një zgjedhje ekonomike e zgjuar e cila mund të rezultojë e suksesshme? Kriteri primar është eh, si mund t'i shërbejmë më, më mirë ekipit kombëtar, por pa dyshim që do të ruhen dhe balancat ekonomike me me ato sportive, me kushtet e tjera. Jam shumë i bindur që edhe nëse do kishim shumë lek, nuk do bënim zgjedhje më të mirë. Kjo ishte edhe pyetja e fundit, s'ka më pyetje tjera. Ju falenderit shumë për praninë dhe me misterin do të ritakohemi sërish pas disa ditësh, duke qenë se fillon grumbullimi kombëtar. Faleminderit. Faleminderit. Mister, in bocca al lupo. Grazie a tutti. Che c'è? Che c'è? Bocca al lupo. Grazie, grazie, grazie della fiducia. È andato bene. Va bene. Grazie. Posto?